Republikës Shqipërisë, efektiva dhe forca të armatosura, pjesëmarrëse në ceremoninë e 5 vjetorit të antarësimit në NATO, ndodhen të arrestuara. Major Shuraja. Në oficer dhe oficer, me rastin e 5 vjetorit të futjes së Shqipërisë në NATO, ju përshëndes. Himni kombëtar i Republikës së Shqipërisë. Nderuar Kryeministri i Republikës Shqipërisë, Shkëlqësia juaj, Zoti Edi Rama, i nderuar Ministri i Mbrojtjes, Zonja Mimi Kodheli, i nderuar Shefi Shtabit Përgjithshëm i Forcave të Armatosura, General Major Jeronim Bazo, të nderuar Shkëlqësi, Ambasador, Ministra, Atashe Ushtarak dhe Përfaqësit tuaja në Shqipëri, të nderuar ish Ministra të Mbrojtjes, Kryetar të Grupeve Parlamentare dhe Kryetar të Komisioneve, të nderuar General, Komandant dhe Ushtarak, të nderuar miq dhe të ftuar, zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhjen në ceremoninë e 5 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Kam derin të ftoj Ministrin e Mbrojtjes, zonjën Mimi Kodheli, për të mbajtur fjalën e hapjes për këtë ceremoni. Fort e nderuar Kryeministri Rama, i nderuar kolegu Bushati, të nderuar ish ministra, të nderuar deputet, Shkëlqësi ambasador, i nderuar zoti shefi shtabit përgjithshëm, oficer nën oficer, ushtar profesionist, të dashur miq, është nder dhe privilegj për mua t'ju drejtohem sot në përvjetorin e 5 të antarësimit Shqipërisë në organizatën e Aleancës Atlantikut Veriut. 5 vite janë një periudhë relativisht e shkurtër për historinë 65 vjeçare të NATO-s, por pikërisht sot është e rëndësishme të përmend faktin se vendi ynë, me njëherë pas ndryshimit sistemit politik, shprehu vullnetin,
për të rilidhur me botën euroatlantike. Kështu në qershor të vitit 1992, Shqipëria u pranua si antare e Këshillit për Bashkëpunim të Atlantikut Veriut, një mekanizëm ky i NATO-s për të zgjedhur bashkëpunimin edhe me vendet që pak kohë më parë gjendeshin të rreshtuara kundër aleancës. Vetëm një vit më vonë, vendin tonë do ta vizitonte sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Manfred Werner, i cili do të deklaronte në kuvend se NATO do të mbështeste Shqipërinë me qëllim modernizimin e forcave të armatosura, të cilat duhet të aftësoheshin jo vetëm për të siguruar vendin, por dhe për të garantuar sigurinë euroatlantike së bashku me forcat NATO. Pas angazhimit politiko-strategjik në Këshillin për Bashkëpunim në NATO, Shqipëria u bë pjesë edhe e një nisme tjetër, që angazhonte atë edhe në planin politiko-ushtarak, partneritetin për paqe. Shumë prej nesh kujtojnë angazhimet e para, sado modeste, të forcave tona jashtë vendit, pikërisht në ombrellën e kësaj nisme. Ndërkaq, bashkëpunimi i shkëlqyer midis qeverisë dhe shoqërisë shqiptare me strukturat aleatet NATO-s mundsoi përballimin me sukses të krizës humanitare përgjatë luftës Kosovës në vitin 1999. Angazhimi i NATO-s në zgjidhjen përfundimtare të këtij konflikti, përveç se na bën të jemi mirë njohës përjetësisht, na bën në mënyrë të veçantë krenar për qenien tonë pjesë të kësaj organizate. Mëtej, duke vijuar me eksperiencat ushtarake si partner të NATO-s, ne mund të rikujtojmë edhe eksperiencat domethënse të periudhës së para antarësimit. Gjej rastin të falenderoj veteranët tanë të misioneve të asaj periudhe në Bosnjë-Hercegovinë, Irak, Afganistan, Çad apo tjetër kund. Eksperienca e këtij procesi, sidomos që nga nënshkrimi i planit veprimit për antarësim në vitin 99, ka ndikuar shumë në transformimin e sektorit sigurisë të vendit tonë. Dhe ja ku jemi sot pas dy dekadash, Shqipëria është antare me drejtat plotat NATO-s dhe forcat tona të armatosura të angazhuara aktivisht në partneritet të ngushtë me aleatët tanë për të siguruar paqen dhe integritetin e vendit, sigurinë e rajonit, të aleancës, madje duke kontribuar edhe për paqen dhe sigurinë globale. Përfitoj nga rasti për t'i përshëndetur ushtarakët tanë në misione jashtë vendit, të cilët janë simboli më i qartë i antarëzimit të vendit tonë në aleancë. Të nderuar të ftuar, përkujtimi i ditës së antarësimit të vendit tonë në NATO është një veprimtari simbolike, por ama festimi kësaj dite nuk ka vetëm vlerë kronografike. Kjo datë për vendin tonë, popullin tonë, gjithë bashkombasit tanë, do të mbetet në ndërgjegje si ngjarja që na ribashkoi plotësisht me vlerat dhe parimet euroatlantike të lirisë, demokracisë dhe progresit. Nuk është as pak e vështirë për ne si shqiptar që NATO-n ta cilësojmë si një lidhje bese midis miqsh të nderuar, të vendosur për të mbrojtur njëri tjetrin në të drejtën për të jetuar në paqe dhe prosperitet. Ndaj ne jemi të vendosur të mbajmë dhe lartësojmë rolin tonë si antar të kësaj aleance. Në këtë aspekt, së pari forcat tona të armatosura dhe Ministria e Mbrojtjes luajnë një rol parësor. Ne do të zbatojmë me vendosmëri reformat e nevojshme për të rivitalizuar ushtrinë dhe institucionet nën varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes me qëllim për t'i vendosur ato në standardet e organeve homologe të vendeve aleatën NATO. Qasja jonë për të arritur këtë objektiv madhor është dy planshe. Së pari, ne synojmë të bëjmë rregullime ligjore përkatëse, duke filluar nga dokumentat strategjik, kombëtar dhe ushtarak, për të garantuar një bazë ligjore të shëndosh dhe të përditësuar. Së dyti, qëllimi ynë është të realizojmë sa më shpejt ristrukturimin e të gjithë dispozitivit të forcave të armatosura për ta bërë atë më të shtrëvjellët dhe më të ndërveprueshëm në detyrat e brendshme dhe ato të jashtme sipas nevojës. Ministria e Mbrojtjes, Qeveria shqiptare janë të fokusuara tek reformat, sidomos ato që lidhen me përmirësimin e sistemit arsimor të ushtarakëve, modernizimin e bazës materiale, sistemin e stërvitjes dhe rigjallërimin e projekteve për cilat jemi dakordsuar me aleancën prej vitesh, po që pak është bërë. Kemi akoma shumë punë për të bërë për të ngritur forcat tona të armatosura në një pozicion të respektueshëm brenda aleancës. Por ne jemi të vendosur të rikthejmë dinjitetin e munguar forcave të armatosura,
jo vetëm duke u krijuar kushtet për të kryer më së miri detyrat e tyre, por edhe duke eliminuar praktikat korruptive dhe zhvlerësuese të punës së tyre. Jemi të vendosur po ashtu të mbështesim aleancën në çdo angazhim ku ajo thirret të veprojë, të operojë dhe të ofrojmë kontributet tona në interes të përbashkët për një botë më të paqet dhe më të begat për krah aleatit ton strategjik Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të kryejmë sa më parë detyrimet në kuadër të antarësimit në Bashkimin Evropian dhe të vijojmë bashkëpunimin me organizatat e tjera rajonale që adresojnë çështjet e sigurisë me qëllim promovimin e paqes në rajon dhe më gjërë, si dhe antarësimin e vendeve të rajonit në strukturat euroatlantike. Në mbyllje, do të doja të shprehja mirë njohje për mbështetjen e aleatit të madh të Shqipërisë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Falënderimet të ngrohta shkojnë edhe për të gjithë aleatët tanë në NATO për mbështetjen dhe bashkëpunimin e tyre në kuadrin e kësaj ëndre të madhe shqiptare. Falënderimet të sinqerta u shkojnë edhe ushtarakëve shqiptar dhe punonjësve të ministrisë ndër vite, të cilët kanë shërbyer me përkushtim dhe devotshmëri. Së fundit do doja t'i përcilja urimet më të mira vetë aleancës, e cila feston 65 vjetorin e krijimit saj, pa harruar bashkudëtarët tanë kroat në 5 vjetorin e antarësimit. Urimi i fundit dhe i veçant i shkon edhe vendeve të tjera të rajonit, të cilat presin t'i bashkohen kësaj aleance. Gëzuar 5 vjetorin, ju faleminderit. Fjalën për të përshëndetur e merr Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia e tij zoti Edi Rama. Fort nderuar të pranishëm, nderuar ushtar, nën oficer dhe oficer në mënyrë të veçantë. Po mbushen 5 vjet që historia e Shqipërisë është pasuruar me një ndër datat më të rëndësishme të saj. Antarësimi i vendit tonë në NATO më 1 prill 2009 shënon padyshim një ndër ato ngjarje që historia i numëron për rëndësinë e tyre krejt veçantë. Përvjetori i 5 i antarësimit të Shqipërisë në NATO është edhe rasti më i mirë për të shprehur mirënjohjen e thellë ndaj të gjithë atyre që mundësuan këtë arritje unikale. E në radhë parë, mirënjohja u përket të gjithë qytetarëve të këtij vendi, popullit shqiptar, që në harmoni me vokacionin e përhershëm evropian mbështetin në mënyrë plebishitare projektin e integrimit euroatlantik të vendit, duke u afirmuar kështu pas një ekuivok si njëri ndër kombet më euroatlantik, ndër ata që dolën nga robëria e perandorisë komuniste pas rënies Perdes Hekur. E njëta mirënjohje u përket padyshim të gjitha kombeve dhe qeverive të vendeve anëtare të NATO-s që e mbështetën projektin e madh të integrimit të Shqipërisë dhe mundësuan që siguria e Shqipërisë të shndrohet edhe në një çështje e tyre. E po ashtu, mirënjohja dhe respekt të thellë meritojnë të gjithë ata shqiptarë ndër forcat e armatosura, administratën shtetërore, shoqërinë civile, radhët e politikës pa dallim që realizuan në praktik reformat e mëdha, të cilat ishin parakusht për antarësimin. Pa dashur as pak që të klasifikoj shkallët e mirënjohjes sonë të qeverisë shqiptare ndaj vendeve dhe qeverive mike dhe aleate, mendoj se një fjali krejt e veçantë mirënjohje ndaj popullit dhe qeverisë së Shteteve të Bashkuara
është e pashmangshme sa herë që Shqipëria dhe shqiptarët do të gëzojnë ditë dhe data si kjo, apo do të reflektojnë e do të veprojnë për çështje të ekzistencës së tyre kombëtare. Natyrisht që mirënjohja jonë ndaj NATO-s nuk kufizohet vetëm tek antarësimi. Mirënjohja shqiptare ndaj NATO-s lidhet ngushtë edhe me rolin jetik që kjo aleancë e madhe e lirisë luajti në shuarjen e luftrave të reja në Ballkan dhe posaçërisht në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Zgjerimi i hapësirave të lirisë në lindjet e Evropës, pushimi i luftës, vendosja e paqes në Ballkan dhe liria e Kosovës mbeten një kontribut i pashlyeshëm i aleancës pas përballimit me sukses të plot të luftës ftohtë. Duke bashkuar sigurinë tonë me atë të 27 vendeve të tjera të aleancës atlantike të veriut, ne shqiptarët kemi realizuar investimin më të madh për sigurinë tonë kombëtare. Me nënshkrimin e traktatit të Washingtonit, vendi ynë është bërë pjesë e aleancës më të fuqishme dhe padyshim më të pathyeshme në historinë e njerëzimit. Dhe garancia për sigurinë tonë kombëtare ka mbritur kësaj në nivelet më të larta të mundshme, të paimagjinueshme vetëm pak kohë më parë në të gjallët e të gjithëve ne këtu. Duke integruar në aleancën e madhe, Shqipëria është bërë njëkohësisht edhe pjesë e pandashme e përmbajtjes dhe e shprejes botës lirë, të botës së vlerave të larta të demokracisë, lirisë dhe drejtave njerëzore, ekonomisë së lirë dhe shtetit ligjor. Antarësimi NATO e ka rritur sikur më parë rëndësinë dhe fuqinë politike të Shqipërisë si shtet, i cili tashmë është pjesë aktive e vendimmarrjeve më të rëndësishme për sigurinë në rrafshin global. Të nderuar pjesëmarrës, të gjitha përparësitë e jashtëzakonshme që shoqërojnë praninë tonë NATO janë në ditën kohë, pas më të vogël ndryshim, edhe përgjegjësi po aq madhore për secilin ndër ne. Në radhë parë, me hyrjen në NATO, Shqipëria jo vetëm ka garantuar angazhimin e saj, por ka garantuar dhe angazhimin e të gjithë aleatëve të saj për të mbrojtur edhe ushtarakisht integritetin dhe pavarësinë e saj. Dhe nga ana tjetër, Shqipëria është angazhuar ligjërisht për të kontribuar në të njëjtën mënyrë edhe për mbrojtjen e integritetit dhe pavarësisë së çdo vendi aleat me të, ashtu si kundër edhe për mbrojtjen e paqes, lirive dhe drejtave, kudo ku kjo aleancë e sheh eventualisht të bëhet e nevojshme. Përgjegjësia për të mbajtur dhe barrën e tjerëve përbën padyshim një ndër arsyet për të qenë sot krenar për Shqipërinë, por dhe një ndër detyrimet më të jashtëzakonshme për nga serioziteti të vendit tonë në historinë e tij. Po ashtu, mbajtja e barrës përkatëse në të gjithë spektrin e angazhimeve operacionale të NATO-s kudo në botë është sot pjesë integrale e detyrimeve të vendit, e detyrimeve tona ndaj vetë vendit. Mund të pohohet me krenari në këtë 5 vjetor kaq të shënuar se Shqipëria e ka plotësuar dhe vazhdon ta plotësoj me përgjegjësi të plotë dhe me sukses çdo pjesë të përgjegjësive të saj në gjirin e kësaj aleance të madhe. Por përgjegjësitë e vendit në kuadër të aleancës nuk janë thjesht dhe vetëm
ushtarake. Dhe këtë, çdo shqiptar, secili ndër ju, të nderuar ushtar, nën oficer dhe oficer, por radhë më të parë, secili ndër përfaqësuesit e popullit shqiptar, pa dallim, qeveria në radhë të parë nuk duhet në asnjë mënyrë të harrojë. Sepse në radhë të parë Shqipërisë i kërkohet të përmbush me dinjitet aspirata e pritshmëri në rrafshin politik, nëpërmjet realizimit standardeve më të larta të demokracisë, të shtetit ligjor dhe të ekonomisë së tregut lirë. Janë këto standarde dhe respekti për parimsinë dhe për vlerat e demokracisë që është në themelin e kësaj aleancë të madhe ushtarake. Angazhimi ynë për të përmirësuar më tej këto standarde në mënyrë të vazhdueshme, këmbëngulëse dhe të pandalshme dhe për të dhënë vendit tonë prestigjin më të lartë në Europë dhe në botë, duke i dhënë po ashtu edhe seriozitetin më të lartë në tryezën e vendimarrjes së madhe të NATO-s, mbetet gjithnjë prioritar. Nderuar miq, jetojmë në një botë që provon çdo ditë se sa largpamse ka qenë ideja për t'i dhënë jetë kësaj aleance dhe se sa aktuale është çdo përpjekje për ta forcuar dita ditës këtë aleancë. Zhvillimet e fundit në Ukrainë ndër tjera shërbyen edhe njëherë tjetër për ta sjellë para syve tanë rëndësinë e jashtëzakonshme të vlerave dhe të parimeve të botës cilës i kemi dhënë përkatësinë dhe padyshim çështjen e sigurisë si një çështje që është çdo ditë në rendin e ditës, sado e sigurt duket bota nga hapësira ku ne jetojmë dhe nga këndi prej ku ne e shohim. Turbullirat e rrezikshme në një vend si Ukraina, shkëputja prandaj e gadishullit të Krimes nga Rusia, ndryshimi arbitrar i kufive shtetëror, ilustrojnë në mënyrën më brutale domethënien e madhe të përpjekjes për siguri dhe nga ana tjetër të mungesës së sigurisë në përbot. Ukraina është një tjetër provë, më e freskëta, e për këtë dhe më e dhimbshme e ditëve tona, që tregon se siguria nuk mund dhe nuk duhet të zbres kur më poshtë nga kreu i prioriteteve të botës sonë, të botës së kësaj aleancët madhe dhe pa dyshim të një shteti që është pjesë e kësaj aleancë, si që është edhe Shqipëria e vogël. E ndërgjeshme për këtë, qeveria e Shqipërisë, krahas inovacionit dhe progresit vazhdueshëm, e ka sigurin moton qëndrore të përpjekjes saj për të ecur më shpejt drejt rilindjes. Në interes të garantimit të sigurisë në të gjitha përmasat e saj, nga siguria më e vogël, por po kaq e rëndësishme e të përditshmes së çdo individi në raport me shtetin e vet këtu në Shqipëri, tek siguria më e madhe, por po aq e rëndësishme në cilësinë e vet e shtetit ton, krah për krah të gjitha shtetet e aleancës ku jemi pjesë, ne po punojmë për realizimin e një programi të gjerë, transformimi rrënjësor të instrumentave të sigurisë kombëtare.
Hartimi i dokumentit parë të strategjisë sigurisë kombëtare, pas anëtarësimit të vendit tonë NATO, reforma e thellë ligjore dhe strukturore institucioneve të sigurisë, modernizimi i vazhdueshëm i forcave të armatosura, policisë shtetit, shërbimeve inteligjente dhe strukturat të tjera ligjzbatuese janë sot prioritetet dorës parë dhe janë sot në rendin e ditës së punës sonë me mishe me shpirt si qeveri e Shqipëris për një Shqipëri europiane, për një Shqipëri serioze dhe gjithnjët përgjeshme në tryezën e madhe të vendimmarjes së Aleancës Atlantikut Veriut. Të nderuara zonja, të nderuar zotrin. Javën që shkoi, presidenti Barack Obama tha, situata në Ukrainë na kujton se liria nuk është falas. Freedom is not free. Kjo thirrje lakonike ndeshet shpesh përgjatë historisë në fjalime e po ashtu dhe në refrene e këngësh. Ajo duket se kërkon na kujtoj se gjithë ne duhet jemi të gatshëm të paguajmë çmimin e lirisë sonë në çdo përmas dhe nga çdo kënd. Lirinë askush, asnjë individ, asnjë komunitet, asnjë popull dhe padyshim edhe një aleancë e madhe si kjo nuk mund ta ketë falas. Për vjetori i 5 i anëtarësimit të vendit tonë NATO na kujton gjithashtu se për fatin tonë më të madh ne tashmë e kemi bashkuar të ardhmen me popull të lirë, me popull të mëdhenj, me popull që çmimin e lirisë e kanë paguar dhe e paguajnë pa asë më të voglin ngurim, si çmimin e mirëqenies dhe të sigurisë për të sotmen dhe për gjeneratat që vinë. Pjesëmarrja në të aleancë e bën barën tonë shumë të letë, sigurinë tonë shumë më të lartë, çmimin e lirisë sonë shumë më të merituar. Por me gjitha të, liria nuk mund tjetë falas. Dhe në këtë përvjetor të antarësimit ton NATO, gjaku i dëshmorit ton, kapiten Feti Voglit, dhe gjaku i shumë djemve e vajzave, ushtarak dhe ushtarake, në gjirin e forcave aleate, në frontet ku kjo aleancë lufton për lirinë dhe sigurinë, janë dëshmia më kuptim plot e çmimit të lirisë, por janë dhe prova më e padiskutueshme e forcës së beslidhjes sonë të madhe euroatlantike. Faleminderit të gjithëve dhe gëzuar 5 vjetorin e pjesëmarrjes në NATO, në aleancën e madhe euroatlantike të popujve të lirë, të popujve që çdo ditë paguajnë çmimin e lirisë tyre për mirëqenien e tyre dhe për sigurinë e gjeneratave të tjera dhe të botës ku jetojmë. Edhe një herë faleminderit dhe gëzuar. I nderuar Zoti Kryeministër i Republikës Shqipërisë, më lejoni të ftoj trupërinë e nderit forcave të armatosura për të kryer disa demonstrime me rastin e kësaj ceremonie. Efektivat. Gati. Tu. Majtë së djathas. Tu. Para. Marsh!
Majtës e djathas, këllu! Thank you.
armë! Bravo! Të nderojmë largimin e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë, shkëlqësisë ti, zotit Edi Rama. Gati!